e opozitës së re, ku Partia Demokratike është kujdestare e bashkimit në një front të gjërë, apo në një harkë, si që kanë cilësuar ato, që ndajnë vlera të përbashkëta dhe mbështesin jo vetëm reformën në drejtësi, por edhe integrimin e Shqipërisë në institucionet euroatlantike. Figurat në krahët e Zotit Basha si Zogaj, Topi, Gjela dhe të tjerë, nuk janë figura të panjohura për politikën shqiptare, por secili prej tyre ka pasur individualitetin e tyre në raport me ish kryeministrin Berisha apo me kryeministrin Rama, e pasere kanë qenë aleat, kundërshtar dhe antagonist në politikë. Sot janë në krahët të Zotit Basha për të denoncuar pazarin e dytë midis Ramës dhe Berishës për të ruajtur status quo që mbahet prej 16 vitesh. Mirë, mesazhet dhe fjala e Zotit Topi ishte drejt diku e ashpër, solli shpërtimin në gërdec, më pas ai e lidhi dhe marrveshjen e 2008-s pikërisht me atë që ndodhi në gërdec. Po, ideja është që këto pazare vinë pas momenteve tragjike apo pas momenteve ku maqurancat janë në hall apo janë të dobta në raport me atë që ndodh në vend. Pra 2008-a ishte gërdeci, sot janë gërdeci që po ndodh në qeverisje nga SPAK-u, pra goditja e zyrtarëve të lartë të qeverisë apo të administratës që po përfundojnë në dosje apo në gjykat dhe sigurisht është ky fronti pra Berisha Rama, të cilët edhe një herë janë bërë bashkë për të ndaluar kohën dhe për të mbajtur situatën në një të parametra siç kanë qenë 10 vitet e fundit. Por çfarë mund prodhoi një tryezë, një dialog i tillë? Komisioni i Reformës Zgjedhore i mbaron mandati nesër në mos gaboj, pas një produkt dhe si që kanë deklaruar, qoftë zoti Gjiknuri, qoftë zoti Rama, çështja mund kaloj tek ajo çfarë konsiderua si nën komision apo platforme komisionit ligjeve dhe me gjasa të pakten nga qëndrimet e tyre nuk do të ketë ndonjë ndryshim përmbajtësor të sistemit zgjedhor.